Talasimia është një ndër sëmundjet më të shpeshta të gjakut që ka përhapje masive dhe në Shqipëri, duke përfshirë më së shumti fëmijët. Nevojat e tyre janë më të shumta se sa durimet vullnetare të gjakut në vendin tonë. Për këtë, Kryqi I Kuq në Vlorë ka nisur prej disa ditësh fushatën e sensibilizimit, ndërsa këtë tejnde kanë qenë studentët e Fakultetit të Shkencave Teknike, pranë Universitetit Ismail Qemali, ata të cilët kanë pasur iniciativën e disa ditëve më parë për durim gjakut të studentëve të Fakultetit të Ekonomisë. Studentët e shkencave teknike kanë qenë ata të cilët të shumtë janë përgjigjur apelit për të dhuruar gjak për fëmijët talasemik, të cilët numërohen rreth 20 në Vlorë. Patjetër, sigurisht. Dëshiroj që të shpëtoj jetë. Thjesht është humane, asgjë tjetër. Sot është një nismë shumë e rëndësishme për fëmijët talasemik, siç është dhe në shumicën e rasteve, për durimin e gjakut. Unë jam një student e Fakultetit të Shkencave Teknike që kam zgjedhur dhe si tem durimin e gjakut për ta drejtuar. Është një temë shumë e rëndësishme dhe do doja që të shërbente si një ndërgjegjësim për gjithë qytetarët që të kuptojnë rëndësinë e durimit të gjakut për fëmijët talasemik sigurisht, por edhe për raste të tjera urgjente, për raste të aksidenteve apo shumë raste emergjente me të cilat përballet Spitali Rajonal I Vlorës. Dhe është një nismë mjaft e rëndësishme që unë personalisht nëse do të gjendesha në një situatë të tillë që do të kisha nevojë për gjak, do doja që duron njerëz për mua, prandaj edhe unë jam përfshirë në këtë nismë, të duroj për ata njerëz të cilët kanë nevojë. Dhe ta ngrizëre sa më shumë që shumë njerëz të durojnë. Sekretari I Kryqit të Kuq në Vlorë, Skerdi Allushaj, ndërsa falenderoi studentët, bëri edhe një herë apel për të gjithë qytetarët, të cilët nuk kanë probleme shëndetësore, të durojnë gjak, pasi çdo durim shpëton një jetë, tha ai. Duhet falenderoj stafin pedagogjik sepse janë ata që bën pjesë së sensibilizimit së bashku me neve. Mungesa e informacionit është ndoshta problemi kryesor I durimit vullnetar gjakut. Do të thonë është një proces I zgjat 20 minuta. Nuk ka asnjë gjë të dëmshme për një trup të shëndosh. Kështu që përveç se bën mirë dikujt, në të kryesisht për fëmijët talasemik, për informacion në Shqipëri janë rreth 600 fëmijë talasemik të prekur në talasemia që kanë nevojë për gjak çdo 20 ditë dhe zona e Vlorës është e prekur si Lushnja, Afjeri dhe Berati ku është më e përhapur kjo si sëmundje. Ka familje që kanë nga 2 nga 3 fëmijë. Dhe edhe vetë prindrit nuk mund ta përballojnë dot duke dhuruar vetë mundësinë e sigurimit të gjakut për këta fëmijë. Kështu që lind nevoja nëpërmjet dhuruesve vullnetar që të plotësojnë nevojat. Jo vetëm kjo, kemi dhe urgjenca kirurgjikale, raste të aksidenteve që nuk kanë familjar aty për dhuruar gjak, që duhet futen më një herë në sallë operacionit apo në një gjë që shkon keq në një që ka nevojë për gjak. Kjo ka sjell atë që gjithmonë ka mungesa, duke ditur dhe kohën që jeton një qesë gjak, do të thënë ai gjaku 45 ditë maksimumi, gjithmonë ka nevojë për dhurime sa më të shpeshtë. Universiteti na është përgjigjur, do të thënë gjithmonë duhet të bëj apel institucioneve. Institucioneve shtetërore dhe jo vetëm shtetërore, që kanë një staf të pranueshëm në numër, po dhe dy veta të janë dhe dy veta bëjnë mirë. Duke menduar se një qese mund të shpëtojë deri në 3 jetë, kuptohet vetë që një njerëz, një dhurues sa vlerë ka. Durimi I gjakut mbetet I domosdoshëm përballë rasteve që paraqiten jo vetëm për fëmijët talasemik, por edhe ata që trajtohen me dializë apo aksidentet e shumta dhe traumat që gjatë stinës së verës janë të shumta. Apeli ndaj çdo qytetari është që të bëhet pjesë e durimit duke shpëtuar një jetë. Durimi I gjakut zgjat 8 deri në 10 minuta, por koha në të cilën qëndrohet është rreth 30 minuta. Dhuroni gjak sot, ndoshta nesër do të keni nevojë për të, ju ose familjarët tuaj. Ka qenë ky apeli I drejtuar nga përfaqësuesit e Kryqit të Kuq.